Përshëndetje për krejt mesht e Kosovës tjetër. Sot jeni me mua në dritën dhe kena ardhë në Baic. Kena do gju që këtu është një burim i ujit që i shërën disa smundjet ndryshme. Edhe pse është pak problematike në detjavës me pas shumë njerës të mushuj përshoj, përshkoj me këqyrim se a është dikush edhe qka është puna e këti ujit, kështë që hajde me mu. Tash veç mbretëm këtu te kjo burimi ujit, ku është edhe si pishin. Hajde afrohu me shohim, po interesant, sot s'ku ka kërkush, ku ka thot. Nëse ishëm kohën nevojtarës e turista, ishkom perfekte për neve, me ardhë më kohën vetë këtu, po neve përna vy njerëzit, kështu që hajde afrohëm njerë pas ka dhe pesh i vali. Qërë. Ikëm. Po tutën edhe pesh i të bika me erë vali. Hajde. Monument natyre mbrohet me leqë dhe më thonë këj burim i ujit. Nga Republika e Kosovës. Hajde afrohëm pak po i shojmë venin. Që të e po më nizojnë pak më herë të këqyrëm se a puna flet, pak a shëma jo, më nga tregu se që ka puna këto. Përshëndetje. Përshëndetje. A je lodhë, që shi? Jo, mirë, falenderit. A është hera parë që po vjen këto? Ko marrë dhe me herët, po për momentin sot hera parë. S'pas ka njerë dhe që bre? Ka po vaki me ndose që herë sa herë di ka plot, po sot s'pas ka. Plot, plot është plot. Plot, gjithë herë di. Për fat keq. Që keni dalë ju? Qa keni ti për këtë? Këm një që thoi në ujë shërus, është ujë shnetëshëm, për gurë, për luks. Sa është e vërtit tash. A vjen ti me mushë të nëjë herë ujë? Me thonë drejtë. A ka bu hajrë nëjë sen? Nuk ko marrë dhe asë një herë me marrë. Veç me vizitu? Veç me vizitu ko marrë, a ujë s'kom përdojrë. Se ke përdojrë? Ta është e përdojrë pak? Pak i lova sytë, diva pak qëtësi, relax, ama... Qa të dëkë? Më dëkë i mirë. I mirë, a? A ke i nëzeta, a ke i ftofta? Po thujnë, është i nëzeta, i nëzeta është. I nëzeta, ja. Hajde e provojnë, apo? Po thujnë, është nëse përdojrët për momentin kur është qytash të rjedhë, është i shneqëm. A nëse lenë me pauzu, me pushu, nuk është edhe atë shishtë. Ke një që shtu për i njërë? Kom një që shtu. E për çka për përdorin për këtë ujë? Mas shumë të për luks. Për luks? Pasojnë për luks. Për luks. Falenderit shumë. Gjithë mirat, kaloni mirë. Kalof sa ma mirë. Falenderit. Hajde vali, këshyru ma është i nëzeta, i ftofta. Ma i nëzetë, ku ka? Nga dhe ma i letë. Me bicikl ma si po janë në shmirë puna, a? Sh'a u bobe sot s'pas ka njerë të këti? Po që di e lashtë, na din biketa po vim për mushën. A për çka po flitët që kjo ujë është i... Ujë është për lëkur, për lëkë, për menotu, super, është 20-21 gradë, 22 gradë është. 22 gradë është? Po, zakonisht, 21-22, a i burimi ka 22-23 gradë, kjo ka 20 gradë verës, dimit ftofës e vinë dhe prej kësu prej gryke dhe vinë ujnat për zihen, që kjo trubullohet në herë, a i strubullohet kërë. A i strubullohet që a i del për i thilësi i stokë, kësa i s'ka të bëj me ujë nga si profesor. Që sa e gjenin ndrejshë? Këta e këna bënë në 93-ën, e këna njësë. E këna pasë një ide, ishëm ka shpia, që tu konkret lësë, dhe që ati e lësë, s'ka pasë ku gjë këtu, një fasham maki lësë dhe që ka. E këna njësë të një shjelë që me hek lësë ka daldalë, lërë një 15 vetë, ali krejtë ka të unjën po bashkë, iniciativa u konë komplet, kryesia nga ka përkro,
Mas mrami, me ka 20 marka për shpi, kena marrë për me ble cementin, armatura që kena shti, dhe ma qitë forë me ka marrë 93. 93. Fotografit janë i ka boj Las Bilipashe, janë një 6 fotografi që është punu këtu, në atë kohë. Apo në kalëzën, ti tho që për lëkur, për lëkth, po vinë njërë shpesh për lëkshat? Vinë për shkupi, për të tove, prej Prizreni, prej Kanavë. A dina i rast që ka kalëzu njeri që shtum ka bo? Që të kalëzajoni. E kem një mjek e kena pas para luftën që të nëresin nëftë, su ka një farsania, doktoresh. Se ke kur të vinë fëmijët e banjicës, ke si deshën e ditë që janë banjicës. Pse? Se asë një puqër në trupë se kanë. Po thua? Të më hokë të atjerë të kanë, se zakonisht, tu e para luftë e ka posë dhe s'ka mje dhe u konë ndryshë situata, din. S'ka posë asë pas tërti shumë, edhe ka posë jo zhuga, jo zgjeba, jo. E, kjo, faktikisht, na e kena provu dhe vetë, na që tu kena punu, jena preje, na vro, për mrena ditës është prej lëvara, si ka infektu kërkuj, dhe më dhe piqë ti ujë që tu. Piqë ti ujë, a e kështu? Për i thati, thojnë, i thati, për shambull, ka ndarë njerëzit që s'ju ka shnosh, i thati ku me ditë sove, jashtë vendit, është vonë që i ka të regu, i ka thosh, ka lajo, ti e ju nërë dhe ju la 2-3 ditë, kërë në la, mas 2-3 ditë ju ka përtha, i thati. Këtu i la, në ujë? Na, ma shumë një mën aja atje, aj burimi që është i në veshëm. Okay, aja të që është? Edhe këj përzije, se zdi aja ishin një dëflu s'ka dalin, edhe këtu bërën ujë. A, dhe këtu mrena bërën, a? Po, këtu bërën ujë. Shumë vena, këj ujë përshamu nëzetë, këtu që dele vrenë, që është ujë maj nëzetë se këtë tjetë. Këtu edhe peshë i pasë, peshë gjithë mon kohë. Këta jënë vetë, a? Këta vetë, dimë në verë rritën. Këtu, përshamu në e zbrazëm, e që jesu mujë kretë, i qenë kretë peshqit, mas një mujë dite, lëtë është shtu peshqit. Mushë. Po. Rej vizë për del. Verës është maj pasër se verës si që këto, se këto jënë kretë alga, barishte që jënë bio, dhe më thonë nuk ka pas, pa pasërti. Nuk është pa pasërti? Ja, nuk është pa pasërti, është bio, komplet është kjo përshka të ujë që është nëzetë. Edhe këtu peshku zhvillohet 12 mujë, Një kej malsh, po, këtë gjaj malsh aty. Zhvillohet 12 mujë sepse është ujë gjithë mund i njejtë. Se të edin në pëllumej, kur është ujë për shamull shumë i ftoft, ata bi një far gjumë. Se edhe dhja, vajnë i mirë. Erdhën me të ujë, ja. Vajnë i lovë, a për ju pijë të ujë? Hajde, hajde pak, hajde shtu, hajde. Së kanë që për fola, këta punëtorë, da? Jo, këta janë punëtorë, për me këtu. Apo na i tregon emrin, se për emrin... Unëm Skender Bilikbosha. Skender Bilikbosha. Po. Na të falemdrojmë shumë. Po, gjo, qka t'ju interesan kjo, në para një 3-4 vjetë, me iniciativë të kryetarit, që u konë këtu kryetari i Katunit, kë Bjarë emri, Cani, e aje ka boj iniciative, na ka një mu gërbegjit, edhe të është bo që kjo infrastrukture jashtë, me faktikisht që të i bjenë si stilizim si për me regullu se s'ka pas këtë pjesë. Ne ka pas murin komplet, për këtë pjesë nuk e ka pas shkollë si ka pas. Për fat në sot nuk e pas së më kërkon këtë të mu shuji. Jo, pak... a plët vinë. Po e po më pak më arët një zoj, ke? Po... Jo, me arët shtu në ndilën. Po thumë vikend, a? Ja, vikend këtu me rendët me pritë, se së mund është me hinë rendë, pe nabili që jem të Katunit, në shtu në ndilën nuk vi me marë ujë heqë. Nuk merë Nuk marëm se e dim që është plët. E jo, apo mësh një ujë këtu a i keni... Që 30 vjetë, familje e me s'pen ujë tjetër. Vecë që to, a? Vecë që to e pimë. Prej babës, kure ka njësë para 30 e sa vjetë, edhe na familja kur, se edhe s'mun është me pi ujë në bunarit, që se pin këta. Se shumë i letë, Për shembull, pesa dushe, për një litër, thotë se s'ke pi hiç. Është i vërtetuar që është shumë i mirë për lukth. Një shok e kompozën e të podijeve për grua të vet, i besianës, për grua të vet, erë që tu më pyet. Veti tha, ka probleme me lukth, tash hajde për me rujt. E ta kum një djalë, e tash ai pe pyet. Për dhe ta tip që sa e merr tha unë marr që një 5 vjet. Tha jam kon spital në 30 kg i mort, apo i lukthit. Djalë i ri, tash është shnosh është ndresh. Tha edhe tha, më ka thot dikush me repije, tha e ku marrë e ku mpije, tha që qështë ju më bon, tha kur më as i laqës për dori, as kur gjo. Dhe me thonë, aja ka vërtetu ati, pa i thonu në heqë. Edhe një i të toves, i haracis. Shkupi? Thash po, të shkupi, thash qështë po kje sapë, thash me orë. Tha po qa që më kushtojnë, tha i laqë, tha,
so i qes, so pi i loqe, tha, i qes benzin kjerë, tha vi e marë edhe knoshna, tha edhe tha nuk pi i loqe, tha po pi uj. Su që na i ftojmë, kej që kam probleme me lukëthin, shlirë, se e vërtetu me është, nuk është, ja, ka prit, po qka është e mirë, që ka tur një orë, s'ka përfitim me materiale për kësoj punë, edhe pse na jemi investitor kryesor, kejt na kena punu, komunas na ka nimu, kërkus na ka nimu, vesh, ka të nartë ton, edhe i dasha mirë, për shumë që ka orë me marru, i ka 10 euro, nështë për qërë, kër i ka pa që po punojnë, edhe asë një erë nuk kena thonë përbojnë me para, se për, si dikona, din që e kanë bërë. Kja është e zotit e ka kryu për krejt njërzimin, kush dënë me orë, mundet më orë. Falemderit shumë, e ka lëfë sa ma mirë. Ka lëfë një mirë, e shimi për të mirë. E du gjumë bra, e du gjutë edhe jo, edhe one, se që fartë mira ka kjo uj, sidomos kjo për punën e lëkurës. Tha i kom njoftë gjithë fëmit e bajincës shkopku i lëkurës që e kanë të pasër, kështu që kush do që ka probleme me lëkurë, me lukës, hajdi këtu në bajit edhe bëni zgjidhje.